që po realizojmë në studion, vet Zoti Berisha, do të pyetet për këtë çështje? Procedura së pari parashikon që për shkak se ka lëndime në pjesën e fytyrës, ne kemi parë ditën e djeshme të gjakosur dhe me shenjë në fytyrë dhe sipas hetuesve ai ka dëmtime të një të asaj kategorie që mund të klasifikohet si plagosje e lehtë. Fillimisht duhet të nënshtrohet akti të ekspertizës mjeko-ligjore për të përcaktuar shkallën e dëmtimeve që ai ka marrë për shkak të goditjes, sikurse të njëjtin akt të mjekësisë ligjore do të kryhet, pra njëti akt do të kryhet edhe për 31 vjeçarin nga Tepelena, i cili është edhe agresori, por në të njëjtën kohë edhe i dhunuari në rastin konkret. Më pas faza e dytë, pasi të merren në pyetje të gjithë personat e tjerë, grupi hetimit është duke menduar, nuk ka ende pra një marrje në pyetje deri në këto momente, por procedura e parashikon që edhe vetë Zoti Berisha të jap shpjegimet e tij në prokurori apo polici për mënyrën se si ka ndodhur gjithë ngjarja, nëse kishte njohjet më parshme me personin, nëse ka dyshime ndaj personave të cilët mund ta kenë shtyr, nëse e lidh për shkaqe politike apo arsye të tjera. Pra janë të gjitha shpjegime që duhet i jap Zoti Berisha, por jo domosdoshmërisht prokuroria mund ta konsideroj shumë të rëndësishme dhe kjo mbetet për tu parë në orët apo ditët në vijim për mënyrën se si prokuroria dhe policia do cilën në raport me këtë qështje, por sigurisht procedura e parashikon marje në pyetet të Zotit Berisha pasi ti jetë nënshtruar ekspertizës mjeko-ligjore për të përcaktuar shkallën e dëmtimeve që ka marë nga sulmi.